Donaldi dhe Romeo Veshaj më kanë marrë bashkëshortin. Klea Huta flet për marrëdhënien me Elgid Dodon. I kemi toleruar gjërat në heshtje. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Klea Huta dhe Elgid Doda janë ndër çiftet më të dashur të showbizit shqiptar, ndërsa nuk hezitojnë të tregojnë sa shumë e duan njëri tjetrin. Moderatoria ka treguar se ajo dhe producenti e mirë kuptojnë në punën e njëri tjetrit dhe si janë shumë xheloz në marrëdhënien e tyre. Klea zbuloi se së fundmi Elgidi ka qenë shumë i zënë me koncerte, duke shtuar se më shumë e shikojnë Donaldi dhe Romeo Veshaj se sa ajo. Ajo rëfeu se nuk i ankohet këngëtarit në lidhje me këtë gjë, pasi kanë zgjedhur të rinë me njëri tjetrin duke pasur parasysh profesionet e tyre. Ndaj i kanë toleruar gjërat në heshtje. Elgidin s'po e shoh në shtëpi unë shkreta, po e shoh Romeo me Donaldin më shumë se unë. Të them të drejtën, nuk e ankohem, sepse kur e mori përsipër që të bënte koncertet, e dija shumë mirë që s'do e shikoja në shtëpi. Ai dhe unë kemi zgjedhur të rrimë njëri tjetrin me profesionet që ne kemi. Jemi të dy njerëz nga showbizi që e kemi kuptuar njëri tjetrin dhe i kemi toleruar gjërat në heshtje. Ne që në fillim të lidhjes tonë, Giti punonte deri vonë në studio me këngëtar, me këngëtare, besimi ka qenë i konsoliduar që në fillim. Unë i kam lënë të gjithë lirinë time. Secili duhet të bëjë jetën që do dhe të jetojë jetën e vet në formën e tij dhe ne të dy i kemi arritur këtë balans jetësore. Kur Giti nuk ka asnjë lloj shqetësimi nga unë, shkon nëpër koncerte, kthehet pas 2-3 ditësh me shokët, me njerëz që nuk i njoh dhe nuk ka nga unë asnjë lloj xhelozie. Ai kthehet tek unë dhe më dashuron akoma më shumë. Tha ajo në Goca dhe Gra. Kujtojmë se ata po jetojnë prej vitesh një histori të bukur dashurie. Elgidi dhe Klea u martuan në fshetësi të plot në fillim të 2020-s. Ata kanë publikuar në Instagram pamje të shkëputura nga seti fotografik i realizuar në Marrakesh. Ndërkohë, po atë vit, ata u bën prindër për herë të parë të një djali, Kridit. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.